Ise nuk kam jep, unë e pa bu, a mon që aty vishë sa mi janë bëtë rëqë të ropës. Baba i ka fojet, se nuk më ka do hise me vakt, më ka lënë një mitë vlopët. Kloj, vishë me të shkullë, me të mytë të kërë. Po, po e përna fokë isha kërë, që, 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 e përna fokë. Do, re mi fa sol la si do. Re la loc. Argent, argent, argent. Argent. Pse mra, argent? Që pse mra, ku e kona fëj? Që të të lëqeni. Të lëqeni. Shuj argent. Ho. Më ka upë, Nikola Blak, pore më ka upë. O, oh, edhe ty, mu një qanë të shpinës. A gjithë më mirë me ty e fukaros, se sopa ty i posë. Gjendë, nga, une po iki, e po shkoj, në musha me gjeqat kire, në avdi që më mërën. Se zdia të gjendë? Krejt kjerët e vjetë a sërbi për qeshë. O, valoj, po e në musha me gjithë, o, gjithë, o, gjithë. O, këtë fjuku porë, o, kërë, spitë, porë. I, e nisër që a kime bu? Nisër? Nisër, du më qumë me saba. Me saba, gjithë, du më qumë i ro, sërbi s'kejtë rëthër. Mas dite? Mas dite gjithë, si ti gjoj porë, dvi drejtë e ti. Drejtët e ti kena me dollë pësën e tja, po një që më thëmë, këmë që më thëmë, pësën e ti kena me dollë, se po du me ta bledi një shpi bashkë, nga të kërë dollëm në bërë. Dollëm në bërë ku? Kjeri. Kjeri, kjeri, aske po kërë këra. Kjeri, mëre, kjeri, fiju ku me pore që ku kjeri që ti, ne ka morë. Qyre mërë, kupar, kupar, kupar! Qyre, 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 somulesh i uqë, jeqë, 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 të rrëmë, jeqë, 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 je